رسولنا محمد صلوا على طبيب قلوبنا محمد صلوا على خير خلق الله محمد. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. أما بعد فيا عباد الله، يقول الله عز وجل في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد ونفخ في السور ذلك يوم الوعيد. صدق الله العظيم. ويقول الرسول صلى الله تعالى عليه وسلم في حديثه الشريف: كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. صدق رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم فيما قال او كما قال. شوم të ndëruar dhe dhe musliman fillimisht ju përshëndes me përshëndetjen e xhennetul firdausit. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Paqja, shpëtimi, mëshira, mirësi dhe gjitha begatitë Allahut xhelal qofshin mbi ju. Falënderimet dhe lavdërimet çdo mend që i takojnë vetëm Allahut xhelal shanuhu wa xhelal jalaluhu, krijuesit të kësaj dhunjaje, mëshiruesit, mëshirëbërësit. Allahun xhelal shanuhu wa xhelal jalaluhu, të cilin e madhrojmë, e falënderojmë, i bëjmë sejdë atij dhe i nënshtrojmë atij çka ka në qiell, mes tyre dhe në tokë. Allahun xhelal shanuhu wa xhelal jalaluhu, tek i cili çdo krijesë për çdo nevojë vetëm tek ai kthehet. Salavatet dhe selamet nderuar vëllezër, bashkërisht kështu si jeni, ja çojmë dhe dërgojmë nurin dhe shpirtin të Muhammed Mustafa sallallahu taala alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammed. Atij dhe familjes së tij të pastër të ndershme, ashabëve, tabiinëve, vaj tabiinëve, edhe gjithë atyre që e ndjekën, janë duke ndjekur dhe do ta ndjekin rrugën e tij inshallahu taala me të mirë deri në ditën e gjykimit. Nderuar vëllezër, sot do të kalojmë në komentin e disa ajeteve kuranore. Fillimisht nga kapitina Kef, disa ajete dhe nga kapitina Kaf. Janë dy kapitina të cilat, si çdo kapitin tjetër e Kur'anit famullar, ne kemi treguar se Kur'ani famullar me 114 surët e saja vetëm se plotëson njëra tjetër dhe asnjë kontradikt mes tyre nuk ka, më thanë. Vetëm se është një koment i asaj surës paraprake. Për shembull, ne kemi rastin e përmendjes së faraoni, për shembull, ose përmendjes së Musës alayhis salam, disa pejgamberëve tjerë, të cilët përsëriten shumë shpesh, mirë po, çdo herë kur përsëriten, ajo si histori neve na duket e ngjashme, në fakt ato diçka të re nxjerrin në shesh. Ne nga kapitina Kef, ashtu siç kemi ligjëruar edhe herë të tjera, ashtu edhe siç u premtova në disa raste që do të përfshijmë të katër tregime dhe të katër mesazhet që përmban kapitina Kef, dhe ne ato i kaluam: mesazhin e ashabut Kefit, mesazhin e pronarit të dikopshteve, mesazhin e Musës alayhis salam me Hidrin apo me Hazrin, edhe mesazhin e ngjarjes së Dhulkarnejnit alayhis salam me rastin e shëtitjeve apo rrugëtimeve, tre rrugëtimeve të tij kryesore që i përmirë, po mes rreshtave të këtyre ngjarjeve, Allahu xhelal ndërlidhën diçka shumë interesante. Ndërlidhën për shembull në faqe ku mbaron në çështja e banorëve të shpellës, Allahu xhelal më njëherë i kthehet një çështje tjetër, e cila në shikim të parë të duket se e ndron temën, ne ashtu i themi. Pse Allahu kthen prej temën tjetër? A ne më shumë kemi aversion nëse në një hoq kur ligjëron, keni parasysh, edhe në duke se kësem prej temën në tërë. Kjo është stilistik kuranore. Pse është stilistik kuranore? Është stilistik kuranore nga se Allahu në thret të thelomi pse Allahu e ndroj temën. Për shemu, kur fletë për ashabul Kefit, në njënë në thotë pastaj, e stajnë u bina bismillahirrahmanirrahim, El malu el benun e zinet u lhajatit dunja u el bakijat u salihatu, për shemu, khajru në indë rabbi ke thewaben u khajru emela. Thotë pasuria dhe fëmijë, qëkoni, janë zinet i kësaj dinjaje, janë zbukurimi i kësaj dinjaje. Eko, qëfar ka lidhje historia e ashabul Kefit
me banorët e shpellës, edhe pasuria dhe fëmija janë zinet i kësaj dynjaje, apo janë zbukurimi i kësaj dynjaje. E wal baqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala. Ndërsa gjëra tjera, wal baqiyat as-salihat, në tefsiret e ndryshme që ndronë, qëfar dhe me tonë el baqiyat as-salihat, të gjithë janë të një mendimi që el baqiyat as-salihat, thonë, kur Allahu thotë që fëmijë dhe pasuria janë zbukurimi i kësaj dynjaje, mos dashuroj shumë në ato, se ato kudoritë do ju harrojnë, kjo është proces. Kjo është proces. Do ju harrojnë juve dhe kuptimin e asaj se ata përgatiten për fëmijët e tyre, ma, ti ma je, çfarë je mali skadum për ti ma pjesë nasi dëgjon nuk ka. Kje parasysh. Edhe në këtë rast shohim shumë babavarë dhe nana sikur ju mbet hatri, a djali me nusën janë dhënë shumë pas fëmijës. Në fakt kjo është proces psikologjik dhe biologjik që ne nuk duhet edhe në disa raste si baballar që përgatiten të plakemi, nuk duhet të rrive edhe herë pas here të ju hidhrohen, sepse dashuria e tyre ndaj ti apo ndaj teje ekziston. Mirpo, Allahu ato i përgatitën për fëmijët e vet më. Je prasish. Me gusht që ju me normal që mos u athej zemrën. Je prasish. Edhe prandaj Allahu xhanu na përgatitën edhe neve të kështu. Pasuria dhe fëmijë janë zinet, zbukurim. Me aq shumë dashurohemi në fëmijë dhe pasurisa që mendojmë se në këtë dynjë për ato kemi ardhur. Allah prandaj na nxjerrën nga ajo tema asaj. Pse na nxjerrën? Sikur me thonë, a i patë ato gjithë të ri që u fshenë 390 vjetë dhe ikë për diktatorit Tekianus, mbretit Romak të asaj kohë që i këtente nga islami, nga monoteizmi i pasën e politeizm, pse ato u këthirë dhe ikë nga kim mbret zullu qarë, vetëm se të ruin, qëfar, të ruin imanin e tyre. Ato nuk u dashurua në pasurin e tyre dhe në mitë e tyre. Ka lidhje, jo se Allah përcen prej temën e tyre. Por ne me mendimet kërcejmë prej një mendimi në një mendim tjetër edhe nuk jemi në gjeni t'i lidhim gjarjet. Semi në gjeni. Well, baqiyat as-salihat. Ato, baqiyat as-salihat, gjëra tjera, e ka fjallë, namazi, veprat e mira, zeqati, haxhi, kontributet e ndryshme, këto janë kryesore ka Allah, wa khairun thawabe, wa khairun amela. Këto janë që kanë shpërblimin më të madh edhe shpresa më e mirë, kjo është. Kjo është presë me amin. E me këtë Allah do të nëtë të neve përgatiti për botën tjetër. Përgatiti për botën tjetër. E qëfar botën është ajo? Si do ndohë një ajo? Me njëherën dërlidhën me ajetin kuranor dhe juës që vion ajetin një më të 47, pare se të kalion në kapitin e kaf, dashur vëzër, qëfar të të shtu? Ja u me nusej jirun gjivare. Ditën kur ne do t'i rafshën kodrat. Si do kodra do rafshohë. Do t'i shkullin kodrët. Monte Everesti, para me ndohet të shkullit Monte Everesti. A Himalajet të shkullin, këto kodrët, ka që ne i zonë të larta dhe të mdhaja. Para me ndohet, këto thot, do të shkullin. Pse thot, sepse në kuptimin asaj që ju në ato që u dashuruat, e shë qëfar rëndësi e kanë. Nuk kanë më rëndësi, s'kanë asë një rëndësi më ato. E rëndësishma është e baqiyat as-salihat, dashur vëllezër. Këto që Allahu ka thonë, këto të tjerat për këto mbahu në ju, për këto mbahu në ju. Edhe me njëherë kalon ndërlidhja qeter në kaptinën kaf, një kaptinë e cila vërtet është, nuk shprehet të them se është kaptinë shumë e bukur, sepse nëse themi është kaptinë shumë e bukur, atëre i vjen që i aneksojmë dhe i izolojmë kaptinë tjera. Nuk ka kaptinë në Koran kaptinë të keqe dhe kaptinë të bukur. Po ka të bukur dhe më e bukur me mesajët dhe mesajët, halahë më të mire ka. Andaj Allah më gjelana në kujton në kaptinë në kaf, edhe në thëtë qëtu, e stajdu bila bismillahirrahmanirrahim. Wa lekad khalekna l'insane, wa na'lemu ma tu wesmisu bihi nefsu. Wa lekad khalekna l'insane, wa na'lemu ma tu wesmisu bihi nefsu. Dashur vëllezër, në kaptinën kaf, e cila ka 45 ajete, është një kaptinë me kase. Edhe Allahu Gjellal, ashtu si që kemi të reguar dhe një gjërata tjera, do me thonja, pse ne i përmendim her pas here kaptina, a është me kase, a është me dinase, ma veç këtë qështë e keni mësuar përmendsh, e përmendim vetëm për një arsye,
që ne ta kemi parasysh që kaptinat me kase kanë të bëjnë me mesazhe monoteistike shumë, kanë të bëjnë me mesazhe që të forcojnë besimin e pejgamberit dhe besimin e sahabëve që u lidhën pejgamberit alayhi salatu vesselam. Prandaj përmendim se kjo kaptinë është me kase, edhe kjo është me dinase. Edhe kaptina kaf është kaptin me kase. Çfarë thot Allahu xhelal për të shtuar imanin atyre? Imani jo nuk është shumë më i madh se atyre, edhe mos apo çifën e tatyre imani, se ne jemi në evlija. Si jemi hiç më tepër evlija se sa ato. Çfarë thot? وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنْسَانَ وَنَعْلَمُ مَا تُوَسْوِسُ بِهِ نَفْسُهُ. Këtë ajet kuranor kemi deri në 4 mesazhe apo 5 mesazhe. Jan mesazhe të cilat kanë të bëjnë me mesazhet biologjike. Pse themi mesazhe biologjike? Themi sepse Allahu xhelal na bën me DNA-n gjenezën tonë, dashur vëllezër. Gjenezën tonë, ha? Prejardhjen tonë. وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنْسَانَ. Allahu flet në vetën e parë shumës, në vetën e parë shumës. Wa laqad khalaqna, ne e krijuam njeriu, el insane. Nuk shprehet shumës për emrin njeriu. Wa laqad khalaqna el insane e tregon një të vërtetë këtu Allahu më xhelal. Prandaj tash është proces apo urtësi biologjike. Ai e krijoi njeriu. Si e krijoi njeriu ne krijoi të dimë mendoj atë procesin e parë, pastaj si vazhdon krijimi i njerëzimit. Pse na tregon Allahu xhelal të gjëra, edhe këto urtësi na tregon për të na treguar neve se sa të vegjël jemi, sa të vegjël jemi. A nëse njëri kur bëhet zëngi pak i rritët mendja, e ble një makinë të re, edhe pak mballë, edhe ndër i banesë të tomë, shku gozivar, ma vrove kështu më radhë, ma në ku që falitet Allahu. Wa laqad khalaqna l-insana, o njëri, ne ti të krijuam, ne ti të krijuam, ti asgjë nuk ishe hiç, ne të krijuam nga asgjëja. Tu thush me legve, më sillni nga çdo lloj i dheu se un do bëj një njeri në tok. Çu ndodhi? Un do bëj një njeri në tok, ashtu siç e krijoi Ademin alayhis salam. Shikoni çfarë procesi të krijimit ka Allahu xhelal. Prandaj përmendet në Kur'an se ne krijuam njeriun e parë, por qire se kiti hiç problem, që do të thonë se nuk ka pas probleme edhe me të parin. Nuk ka pas probleme të parin. Nëse ju mendoni se pa grua nuk bëhet fëmija, ne themi që bëhet edhe pa grua fëmijë. Nëse ju mendoni se pa burr nuk bëhet fëmijë, ne ju themi që edhe pa burr bëhet fëmijë. Hazreti Isa është baba. Hazreti Ademi alayhis salam është edhe pa babë edhe pa nënë. E kujt do i shesësh çollamllëk në këtë rast? Kujt do i shesësh çollamllëk? Kujt do i tregosh ti krijelar? Prandaj tash kjo është një e vërtetë e këtij ajeti kuranor. Wa laqad khalaqnal insane, ne e krijuam njeriu. Ne ju krijuam juve. A mjafton me këtë që Allahu tha ne e krijuam njeriu? Nuk mjafton. Tregon hala urtësi, hala shumë të mëdha. Vetëm që neve jo të na ulje vlerën si njeriu, jo, astagfirullah. Allahu e ngrit njeriu shumë çdo herë. Çdo herë. Unë e kam përmendur disa raste. Allahu e ka ngritur njeriu mbi melekët. Mbi meletët. Një pianec më të madh në Stamboll, e ka ngritur mbi Sultan Sulejmani për shembull. Pse? Vetëm pse ka parë një letër në të cilën ka pas një shkrim arabisht, edhe ai ka menduar që është Kur'an, pianec e ka marrë, e ka lajë letrën, e ka parfimosur letrën, edhe e ka vënduar në një raft në shenjë respekti për fjalën e Zotit. Ai asa fal, asa lut, me burë ka pira kri. Allahu e ngriti mbi evlijat të njëri. Allahu e ngriti mbi evlijat të njëri. Edhe kur vdish, e detiroj komplet Stambolin dhe bashkë me sultanin, me kalifin, asaj kohë, ai që a falje gjenazën këti pjanet. Ish pjanet e cili më vone Allahu e udzor. Allahu nuk e ullë njëri. Mirë po, Allahu don t'i tregoj njëri kur ai devion edhe hi në rrugën e gafletit, i të rejtët që këshu. Ne të krijuam t'i këdale. O nësa u i e benane hu, edhe kur të rinjallim, qëfar? Edhe shenjat e majeve të gishtrime dhe t'i bëjmë një sojsi ke pak. Mos me ndo se ne t'kemi haruar. Jo, as pak. Mos me ndo se ne t'kemi haruar. As pak, në kaptinën kaf, kjo është kaptin shumë me mesazhe shumë të mëdha, ajo që më bëri shumë përshtypje është ajeti kuranor që flet në lidhje me
me mendimin edhe teorinë disa njerëzve që themi për shembull, a be kjo dinjo ajo ratis me miliarda vite. Një kuriozitet shkencor kuranor. Kjo dinjo është krijuar me miliarda vite. Edhe vërtet. Bota ka miliarda vite. Unë jam dakord personalisht me këtë. Fosilet e dinozaurëve të ndryshëm që gjendë dhe zbulohet në përmende të ndryshme prej Alaskës dheri në Afrikën e Jugut ose dheri në Kinë, andej në lindjen e largët, të regojnë që dinjoja ka miliarda vite. Ajeti kuranor, qëfar thëtë? Ajeti qëtër kuranor. Hel e ta ale insani hinun min e dheri, o ale mjeku shejën me thkura. Ka një kapitin dhe qëtu? Qëtu fillon ajeti kuranor dhe komplet kapitina fillon qëtu? Hel e ta alet insani hejnu minet dheheri, u alem jeku shejën me thkura. Thot, kaloj një kohë shumë e gjatë, kjo një vërtet jashtëzakonisht shkencore, dashur vëllezër, sidomos për rinin që lexojnë, unë i dua ata shumë dhe kam shumë respekt, edhe që duan të pajisen me informacion dhe me kulturë të përgjithshme shtetë. Allahu na jep të vërtet këtu, dashur vëllezër. Na thot, kjo dinjo, pa njerëz, kaloj një periudhë të gjatë. E dini që njeriu është banor i ri në dinjon. Njeriu është banor i më i fundit dinjon. Njeriu, ë? Nocioni njeriu, ne si njerëz, burra dhe gra, meshkë dhe femra, në dinjon jemi më të fundit. Kur themi më të fundit, çfarë kanë fjalët? Krejt llojet e kafshëve ishin të krijuara. Krejt llojet e insekteve dhe shtazëve ishin të krijuara. Kërrejt lumej, detrat, liqenet, vulkanet, e puset, e bunaret, e burimet, e ndryshme, ishi të kryuara. Hazë, meteoritet që godit një tokën her pasere dhe gjdo dit, ato zjarët që bishin prej qili, ishi të ndaluar, ama nuk bin. Dinosaurët edhe familjarët e tyre, akrabatët dinosaurëve, loj gjitarës që ishin jashtëzakonisht me një masë shumë të madhe dhe të friqshme, Allahu i shkatrui përmes një të meteorit të madhë, ashtu të shkenca të paktën, ne nuk e dinë se si janë shkatruar ato. Pse i shkatrui? Të krejt të i boni gati se do vijë një zotri. Kush është ai zotri? Insani. Do vijë njëri në tokë. Hazreti Ademi kur erdhi në tokë, ai nuk ishte duhesht të përgatitet komplet bota se mos e han dinosaurët. Mos bien kometat edhe asteroidet e ndryshme ta godasin tokën dhe të shkatërrojnë njeriu. Do thotë, njeriu jetë në fund. Prandaj do ne krijuam njeriu. Ulem yekun shay'en madhkura. Kaloi një kohë shumë e gjatë ku njeriu s'përmendej hiç. Toka rrinte ashtu, e gjelbruar, me lume, me detra, me krejt mirët, rrinte ashtu. Ma në fund erdi njeri. Njeri që do të bante shkatrime në tokë, njeri që do të aprisht e tokën, me vërte njeri është aj që e prisht i tokën. Virusin nga i cilin e vuajmë sot, virusin që përmend COVID-19, është nga njeri është. Që vuajmë komplet 7 miliard njerës, janë svetet, nuk e di qëfar gojnë gratë, edhe qëfar masë është bojnë, se nga njeri është. Si kur tishë nga Allahu, shumë le dhe të kalojshim, edhe shumë ma mirë të kalojshim. Allahu në rujtë gjithë bëjtë qamë. Njeri ju. Prande Allahu, ja bënë me di, o njeri, ne të kryuam ti. Nëse të boshi mirë, jenë bime nekët. Nëse të boshi keq, jenë nën kakshët. Po, ula i kekel e në ami bel hum e dal. Ula, Allahu të këshumë kuran. Ajetë kuranore. Ata që kanë sy nuk shohin, kanë vesh nuk dëgjojnë, kanë zemra nuk kuptojnë, ulaike kel enami. Ata janë si kafshët, Allahu të shtuk. A besimin e ke, shife organizmin tënë. Ne, kur i shohin pjeset e një makine, do shumë fabrike forë, si ka rendit bë ato komplet, ato pjeset e makinet. Makinë me mirë në dinjoje ti edhe unë, si njerës. Gjdo gjo është e renditme. Çdo gjallë, vetëm fije muskujsh dhe fije nervore sa ka njëri në trup, ka mbi 15.000 km, nëse i renditën kështu. Deri në Amerikë shkojnë fije nervore tonat, edhe të damarët tonë, edhe arterjet e gjaku tonë, shkojnë, në Amerikë edhe të këthejmë prapë, atë që ka njëri ju në trup, atë që ka, globin komplet të mështjelje.
Riparasish. Krejt të renditura në trup, asë njëra qëtëra se pengojnë, por e ndihmojnë, e ndihmojnë. Në shkup, smetitëm i kur hejmë, a, uaj, rrugës me dukën, problem. Ato asë njëra nuk e nga trojnë qëtëra, i ndihmojnë njëra qëtëra. Pra ndë Allah, dhe, ne të krijuam o njëri. Kjo është një e vërtet. Kjo është një e vërtet. E vërtet e ditë e kaptin e skaf, shkar është? Kjo shumë e frikshme është. Ju e frikshme në kuptimin friksohemi ne, ose ju që e dëgjoni. Por është e frikshme nga ata që kanë si nuk shohin dhe vesh nuk dëgjojnë dhe zemra nuk kuptojnë. Qëfar për? U e nale mu ma të uesu i subihi i nefsu. Edhe ne e di, shkoni. Kjo të rgonë për dijen e papun të Zotit. Gjille Gjellaluhu. Ve nale mu ma të uesu i subihi i nefsu. Edhe e dim se qëfar përshpërit, vetje ti dhe zemë e ti. Ne mos e ndërlidhi me telepati, nuk ka të bëjë me telepati kjo. Allahu nuk e nje fenomenin telepati. Telepati është një edit, edhe bile edhe për telepati ka lloj-lloj mendimish. Arabisht i thonë telepatis, et të khatur, më thonë, mendja ti shkon të ti, edhe ti mendja shkon të ej. Edhe kur e shprejnë të njëjtin mendim, thonë, ej, atë që e tha ti, kisha unë dërmend të atëm. Edhe kështu, ose kur duam të arrejnë dë njënin thojza, kur thret telefon të si këtë tirë muati, edhe i thua qëfar i thua për të amulluar një gabim, se kisha mendë të të marrë në telefon. Kjo i thonë telepati shqiptare, e rejshme. Nësa Allah nuk punon me këtë fenomen, qëfar fenomeni punotët? Ua na'lemu ma të uesu i subihi në nësu. Kjo është e vërtet e kapin e s'ka, që duhet të nëzirë jesot. Ne e dim qëfar përshpërit zemra jote. Pra nda imani është fenomeni rëndësishëm, kjo kuptot me iman dashër lezër. Asë njoni ma pak Allah më gjitha asë në rejë për asë një gjahë, iqë. Ne e dim qëfar bëndëthua është ti. Ne e dim qëfar bëndëthua është ti. Jo vetëm qëfar bëndë thua është ti me tru dhe me të shprejsh me guho, jo. Ne edhim qëfar përshpërit zemra, dhe me thonë, zemra qëfar të bluam për të përgatit një mendim të formulojsh dhe të artikulojsh një fjali dikuj që thua është. Ala duke menduar në zemr ne edhim. Pra ndaj ka thonë në definicionin e imanit, ma wakare fil kalb, ka thonë djetar, imani është ajo gjo që flenë në zemër, ajo qëtë iman. Nëse nuk flenë në zemër, ajo nuk është iman. Ajo vetë fjallë është, edhe ato hime së ndenë në kategorinë e mulafikme. Ne di qëfar përshpërit zemër ajo është. A do në të dish qëka di Zoti Halama tepër. Ne di që Allah i di qdo gjonë. Ama ne themi në monirë qëfar serike dhe automatike dhe mekanike e themi në gojë, edhe nuk thelonë në ato. Ka jetë kur anorë që të shtu. O njerës, ne i dim edhe barishtet, barnat e fushët, apo të fushave, sa fusha ka dhe njënë, nuk e dim. Nësi dim shatërve tonë, ne i dim dhe njënë. A më një qënë dim që ka shumë barishte. Barë, kulosa, gjeta. Sa gjeta ka gjungle e Amazonës? Allahu alem. Vetëm një Zot i madh e din. A e dini çfarë thotë Kur'an? Ne i dim edhe këto gjeta, jo kur bijen, ma këtë e keni mësuar edhe ju përmen që keni mësuar, si gjemat. Çdo gjet e din Allahu kur bijen. Edhe me lene ti nuk bijen. Nësa e nuk jep lene nuk bijen. Por të, e dim edhe kure kanë kohën këto gjetet të thahen. Jo vetëm kohë, ne dim edhe ne ju japim leje këto të thanë, bali ku thanë, vjeshtë, me leje në Zotit thanë. Edhe dim, që fatët, atë që përmenda se sa bota ka, sa kohë ka pa njerës, shkori që fatë dinë Allah, dhe gjelat, dashur vlezër, jën qanës të meditimi këto, inshallah Allah në shkru se vapë, sepse vetë nga mërën se më ka thanë, një orë meditim ka se vapë sa 60 vjetë i badet në finit. 60 vjetë, nëse dëgjojmë dhe thelohemi atë që e dëgjojmë, Allah unë ashkru se vapë se 60 vjetë në ibadet në fritit, isha Allah. Thët, në gautinën kam, këtë shtu, ajeti 16. Këtë alimna ma tanë kusul ardu min hum,
Dikush prej nesh shpesh herë kam dëgjuar edhe unë personalisht si muhabet kur themi o xho. Prej Ademit alayhis salam sa ka akonde? Ne përmendëm që dinjë ka me miliarda vite, por me njerëz ka më pak vite, me njerëz. Kur u popullua këtë dinjë, mund të ketë prej 30.000 deri në 50.000 vjet. Nuk është përfundimi. Është vetëm një analizë shumë e thjeshtë dhe modeste e jona, si o xholar, çdo hoçë këtë din mirë, pse themi deri në 50.000 vjet? Vetëm për arsye se duke u bazuar në moshën e çdo pejgamberi sa ka jetuar. A ne e dim shumë mirë që pejgamberët kanë ardhur zinxhir, njëri pas tjetrit. Jo vetëm zinxhir, po ka pas periudha ku me një kohë, me një fshat, me një qytet ka pas 2, 3, 4, 5 pejgamber. Edhe e dim shumë mirë që deri në kohën e Ibrahimit alayhis salam, pejgamberët kanë jetuar deri në 1000 vjet, 500 vjet, 800 vjet, 1500 vjet. Nuh alayhis salam ka thirrë në Islam vetëm 950 vjet. Allahu alem kur arrit edhe sa vjeç ka qenë adoleshente këtu me radhë. Edhe kjo na jep një pasqyrë të kuptojmë se jeta në këtë dinjë me njerëz mund të ketë 30 deri në 50.000 vjet, 25.000, 30 apo 50.000 vjet themi. Ë? Përse vrap ta themi 50.000 vjet. Edhe themi, ojo, abe sa njerëz kanë vdekur? Sa shumë kanë vdekur? Vërtet shumë kanë vdekur. Momentalisht dinjoja ka 7.400.000 e disa milion njerëz. Afër do i bëj 7.000.000 e gjysmë njerëz në planetin e quajtur Tokë. Në çdo periudhë ka pas miliarda, miliarda, pastaj duke u zvogluar numri i tyre me qinda, me milione, edhe me mija, deri në kohën e Ademit rreth. Kto janë me miliarda njerëz që kanë vdekur. E dini që ndoshta për herë të parë e ndëgjojmë si ajet kuranor, për herë të parë ne lexojmë. Ama nuk kemi ndalur ndoshta tek ajet, unë personalisht asnjëherë s'jam ndalur, për herë të parë para jush mundohem ta parashtroj si çështje. Allahu xhelalu thotë kështu: Qad alimna ma tanqusul ardu minhum. Ne dim, folja është në kohën e shkuar, e kemi ditur që hala veprimi i foljes vazhdon. Edhe tani, qad alimna ne dim ma tanqusul ardu minhum. Çka han toka për njerëzve? E ka fjallën për barimin. Kur ishte i njëzit në vartë, në vartë, i themi e ka hangër toka, jo në kuptimi që e hanë mishin, jo. Por e shdukëm prej faqës e dhejët. Edhe ne e din, toka qëfar bën nukësan, qëfar bën nukësan prej tyre. Qdo të ditë vdese njëre, e shto? Trua li, ne i bën njëzit nukësan. Ne e dim se sa njërës nuk jonë më ambito. Allahu, shkone që ka tëtë. Një dhe tëtë jazë akunisht shume e bukur dhe e madhe. Ne dim se sa ju mungujnë antarët e familjes tuaj. Por, toka është ajo që i ka mbuluar ato, mos temi i ka hangër. I ka bon nukësan. Ta, ma tenë kusur erdo minu. Wa indena kitabun hafidhë. Wa indena të teme, natë, ke Allahu do gjelar, ndoshta në Betul, në Lauhi Mahfudh, apo në një vend tjetër, o të qëtu, wa indena kitabun hafidhë. Të nenatët, ka një libër që i ruan krejt të dhëna për çdo person që ka vdek prej Ademi dëri në kiamet. Edhe në tefsirë, dini që farë qëndronëtë diçka shumë e bukur. Thëtë, Allahu e di numrin e gjenazëve sa ka vdek prej Ademi dëri sot. Komplet i di me numër. A mi afton? Jo, nuk mi afton. I di emrat e krejt më atyre që ka vdek dëri sot. I din, qërë me tonë, krejt gjenazët, numri krejt se kam dek, i din emrat edhe mbi emrat sa kam dek prej Ademi dëri sot dhe dëri kja me, a mi afton kjo jotët, i din edhe pjeset e trupi që ju ankallë, të gjitha ato thot një dit do të ringjallë, do të bohë, komplet. Krejt të to i din, edhe thot, a thua valë, nuk e di se qëfar përshpërisin zemrët tuaja, i din me. Krejt i din, një dit me një zanë, me një fishkëli, me një buri,
që do të përdojnë Israfili a.s. Islam, të të krejt dhe të bëhë, që do të bëhë, si ai magnetit që i mbledh krejt dhe të copa tjera. Që i ka për rrë. Krejt dhe të të edhim. Kjo është e vërteta e dhim. E vërteta e tre shfarë mënë. Wa nahnu akrabu i lehi min hablil warid. Ajeti nëmër 16 i kaptinës kafë. Wa nahnu akrabu i lehi min hablil warid. I dashur la. Kur bon gjina, kur me ndonë të bësh gjina, kur ke bë gjina, kur ke fantazuar të bësh gjina, mere sot një të vërtet kuranore nga kaptina kafë që të qëtu. Ne jemi ma afer teje se sa damari qafës tonë, a i pulsi. Kini pa filmet kur vritën e të në për filma? Kur vjen ajo ekipi i eksperteve, të shua ka vdek, a s'ka vdek, ku ja vendojnë atë vishtin? Ja vendojnë të qafa. Të shuan, a i pulsi i qafës, a i re. Nëse i re është gjavë, me një ere e thirin atë ndimën e shpejt. Nëse nuk i punon të, ka vdek. E qaj pulsi që redhët, ne jemi ma për ju se sa qaj pulsi. A i lidhët me sinjalet e truri, komplet. Edhe prejardin e ka aki pulsi në zemër, komplet. Tre elemente shumë të rëndësishme për mbajtjen gjatë të personit. E ne jemi të ma për se qaj damari qafës të ujë. E shë sa afër o Zotit. Njeriu, pra vetët pejgamberi alayhisalatu wassalam, njeriu kur bën haram të madh, i del imani prej trupit si këmisha, që e nxjerr. Pse? Është çështje imani kjo, sepse thotë, ne, si kur mi thonë kështu, ne i kemi thonë ati se ne jemi më afër se sa damari qafës, a i hala shkon bon gjina. Në me thonë, nuk në njekë, merje imanin e ti. A i si kur në njifë të neve, edhe si kur të kishtë qenë i bindur se ne jemi mafër se za damari i qapës e ti, a i nuk bon të gjina haram. E ka fjallën për haramin e matë. Pa mërësi që pjetë, zina, ose përgojonë, ose vretën, ja hekim të imanin prej trupit, si ku këmishën që e nëzirin prej trupit. Po, pas të e tëtë pas i e krynë aktin e gjinajt, pasaj të t'i këthet imanin e trupin e ti. Wa nahnu akrabu i lehi min hablil wari. Ne jemi ma prësisa dhe mari i qafës e ti. Idh jetelekka l'mutelekkijani anil jemini wa anil shimali ka'id. Idh jetelekka l'mutelekkijani anil jemini wa anil shimali ka'id. Da shumërë. Allahu punon me argumente, Allahu punon me fakte. Neve, si natyrë njerëzore, vazhdimisht kemi qejf, kemi dëshmitar, ashtu? Dëshmitar për çdo gjë. Kur na vjen mirë, kur s'na vjen mirë, nuk i pranojmë edhe dëshmitarin. Çfarë i themi re, ti re, ai ka i gjizut, ka pa, që ke vjetë, ke hi, kamerat e marketit kanë kapë komplet, ti thua, jo, nuk jam unë dhe kush jetër. Edhe, nga fakti se njeriu nga natyra ashtu është i krijuar se nuk e pranon vërtetën, Allahu xhelaluhu njeriu i ka caktuar melek nga ana e gjatë dhe e majtë edhe për cielës. I dhjetelet kanë mutelekiani. Edhe pse të qëndrojmë afër ti, afër njeriu qëndrojmë bashkarisht. Edhe pranë ti mutelekiani, ndjekës. Kështu i ka përmendur Allahu xhelaluhu, ndjekës. Përveç në djekësit, e diri që njeri unë e shoqëroj, jo vetëm di me lekë. Bi tre me lekë e shoqëroj njeri unë edhe një shëjtanë. Këto përmende me termin mutelek pijanë, a jetë kuranorë është, nuk është përfundimi imi, a jetë kuranorë është. Të tre me lekë në djekin, plus një karini, thonë arabisht, një shoqëruës. Ua kale karinuhu. Dhe ndjekë si ti, shoqëru si ti, ta. Qëpar tëtë? Dhe qëtu, këto tëtë i rinë i qëndrojnë edhe në gjatë edhe në të majtë. Ma jelpidhu min kaulin, kjo të tëndë vërtetet e surës ka, dashur vlezër. Edhe kemi kujdes, kur marit në përgojnë dhe njërin, kur e përgojnë dhe njërin, në njërin që nuk është në praninë torë, kjo është në nivelin maj ullet i kulturës një njëri. Nuk dua të teksoj gratë ose burët. Allahu Gjellal, kur ka përmendur mos përgojoni, nuk pa thonë gradë mos përgojoni, as burë, për krejt, oju njërës mos përgojoni.
Mos përgojoni. A doni, a jeni të kënaqur që të hani mishin e gjenazës së vllaut tuaj ose motrës tuaj? Të përgojosh në njërin, është një soj si po me angër mishin e gjenazës vllaut, stakro, zotin e rovë. Mishin, gjenazë. Në vetëm termin gjenazë, kërën dhe gjënë të rishtojnë. Jo të hash mishin e gjenazë. Pse thëtë? Sepse gjdo gjënë shkruhet, ma jenë fidhumin kaunin, nuk ka shansa njeri ju të nëzirë një fjallë prej goje, illa le dhejhi rëkibun ati. Edhe aje rëkibi, aje kontroluosi që është afër, mos t'ja shkruhe atër. Mos t'ja shkruhe. Edhe ku ju vjen vdekja tët, dhali ke min, ma kun të minu të hi, kjo është ajo vdekja nga e cila ti ikshe. Wa nufi khafis suri dhalike jamul vaid, wa gjajt kullu nefsi me aha saj ku e shahit. Edhe në botën tjetër, ki njëri që nuk ka pas gajle dhe që ne i tham se, ej, ne t'krijuam, që ne i tham se, ej, ne dim se qëfar përshpërit zemra jote, që ne i tham se ne imi ma afer të esi za damani qafër, që ne i tham se ke tre me lek afer, krejt shkruin, tre me lek, e ke edhe atë karini që e përmendëm, a, në botën tjetër, këto krejt përsëri dhe shëqëroj. Deri në gjenet ose në gjenet, të që i kemi afer, me leket, këto nuk e mbarojnë funksionin me vdekjen to, jo, hala do në shëqërojnë edhe në botën tjetër. Deri ku? Deri të dire gjenetit ose deri të dire gjenetit. Surja ka, është, ka jasë zakonisht të vërtetat të bukura ka, kje surje. Sidomos të ajetet prej numrin 16 në ajeti numër 35. Fe ke shef në anke gita a ke të basar o këlljau me hadit. A dit, në ditën e kiametit dashur vëllezër, nesot, ju, qëfar, u ahekin perden. Fe ke shef në anke gita a ke, a dit do të ahekin perden. Edhe a dit shikimi i ti do t'jetë shumë i ashpër dhe i mpre. Gjdo gjonë të dhe shojnë qartë, gjdo gjonë të dhe shojnë qartë. Elkia fi gjehennem. Argument që këto dime lek në ndjeki neve deri në gjehennem ose deri në gjennet, është ajeti kuranor që bion, me këtër dhe përfundojmë inshallah ta'ala. Qëfar jështë të Allahu Gjellal? I përmen disa cilësi kush dhe hiri në gjehennem. Allahu në arruj gjithi inshallah. Elkia fi gjehennem, folja elkia është në disi. Dhe me thonë, di veta, di me lek duhet të kryejnë veprimin e hudjes në gjehennem. Elkia. Nuk thot elkihi. Elkia, ju di me lek që e ndoqët në dinjon. Në dinjon, hudnja në gjehennem për njëri. Cili, kulle ke farin ani, gjdo njëri që i ka mohu në vërtetën e Zotit. Që i mohoj ato në fillim që ne i tamë. Edhe gjdo i naqorë, kreneq, me najnë në kajri, edhe gjdo njëri që pengon të të mirën, që pengon të të mirën, nëse ndërtohet në gustivarë në një gjami, nëse nuk ke mundësi të kontribuish me pare, mos fol keq, se ti bon pjesë ka e kategoria me najnë në kajri, që pengon veprat e mira i pengon. Mos fol keq. Nëse ndërtohet në një fukaraj një shtëpi, mos fol keq. Nëse ndihmohen ndonjë student, mos fol keq, nëse nuk ke mundësi të japësh. Nëse ndihmohen ndonjë shkollë, mos fol keq, nëse nuk ke mundësi të kontribuosh. Nëse dërgohen ndonjë fukara në spital diku ndi jashtë vendit, në Turqi, mos fol keq. Mos se ti bosh sebeb të pengosh të mirën. E pengon me najnin e hajr. Muatetin, çdo zulumtar, të murim, çdo njëri që ka dishuar në Allahu Gjellal. E ledhi gjallem Allahi ila në akher. Edhe aje që Allahu i bërisho. Wa kale karinuhu. Kjo është ajo, aje, qëfa, zhgënimi mëj mëj. Zhgënimi mëj mëj. Këni parasysh njëri unë dinjon, ja plëtson dëshirat krejtve, në fakt ja plëtson dëshirat shejtane, e bindën të lënë namazin, e bindën të agonoj e haqin, e bindën mos e jape zëqatin, e bindën mos i ndimoj fukarat, e bindën mos bëj vepra të mira, ki që të ka bindë për kretë të të këqia, kjo shejtani, normal, në botën tjetër, karin, shëqëruës, gjë njëri ka nga një shëqëruës që mundohet të që e ka vepra të këqia, a tre me lek mundohet të bindin për vepra të mira, shko, tre me një, e ti vendosër, i ndëgjon me leket, apo i ndëgjon këtë që përmendën Allahu Karim. A qëfar dhe të thot ki Karini, apo ki Shejtani, ki Shëqëruësi, në botën tjetër, kjo është zhgënimi më i madh. Rabbena,
e pranon Zoti shejtani. Shejtani e pranon Zoti. Rabbena, o Zoti im, ma e të gajtu hu, unë nuk e largova nga rrugë e drejtë e jotje. Jo. Walakin, por, kja në fi balalin bëi, a i vet ishte lartë nga rrugës tante. Allah më së në largof nga rrugë e të jarë me të alemin. Allah më uzof të gjithë dhe jarë me të alemin. Allah më posë ka bu këtë gjumonë dhe qdoj bëdhe tjetër. Ju përgëzojmë, inshallah, dhe ardhjën e muajt të Ramazanit, inshallah, ditën e marë. Inshallah, e fillojmë me plot guzim, motivim, edhe me qejë dhe me dëshirë dhe me dashurë, e presim këtë muaj, ja Rabbel Alamin, me dashurë dhe dëshirë dhe me dua që Ramazanit qira t'i presim shumë ma mirë sa këtë Ramazan që e presim. Allah, ka mundhjit, inshallah. Dashur mezër, ditën e dhirë, në këtë gjamej do të bëhet një manifestim, apo një dua hatme për fëmijet, apo për talebe që kam suar, nga Hoxha apo nga imami Joni i nderuar. Andaj programi do të fillojë nga ora 12, normal me kret ato masat e anti-Covidit duhet jemi të kujdesshëm sepse sinqerisht ndëgjojmë lajme të këqija për shtimin e numrave të infektuarve. Tash Allahu na ruaj gjithë inshallah. Çdo njeri që është i smundur Allahu e shëroj nga kjo e keqe. Andaj kush ka dëshirë mund të marrë pjesë, ora 12 fillon programi, Allahu kabull dhe Allahu gjithë, e shpërbleft edhe imamin për guximin edhe gatishmërinë që mos ndërpritet ai emaneti i madh i mësimit të nxënës, inshallah. Wallahi al-Fatiha.